S'fim mbetet trajtimi. Patjetër. Patjetër. Por kjo unë e përmend shpesh herë që është në bazë të shkallës së anemisë që ka si fëmia si rrituri në këtë rast. Nëse kemi një shkallë anemie e cila është e lehtë, sigurisht prindrit se dhe kjo është po dal nga tema në temë, prindrit nuk e kanë shumë dëshirë dhënien e mjekimeve. Jo po ushqehet mirë, fëmia imi merr të gjitha që tek mënyra si ne ja përgatisim ushqimet, që tek mënyra se sa ne i lëm të zjejnë ato ushqime, që aty duhet filluar një mënyrë konceptimi ndryshe, sepse mund të bëjmë po marë spinaqin, jap shpesh spinaq, jap këto, dhe qofse spinaqi lihet të zjejë për shumë e shumë kohë, ai denaturohet. Nuk është më spinaq. Nuk është më spinaq, i humbet vlerat. Apo po them edhe të tjera, për po spinaqit ushqime të tjera. Kështu që aty do filluar, do shikuar kultura e gatimit dhe pastaj përpos kësaj duhet parë edhe pjesa tjetër e dhënjes mjekimeve. Ne nuk mund të lëmë një fëmijë të vogël pa i dhënë mjekim, sado le të jetë ajo anemi, vetëm me shpresën që do rregullohet nëpërmjet ushqimit. Ka gjëra që nuk rregullohen nëpërmjet ushqimit. Ka elemente që nuk përthithen aq kollaj nëpërmjet ushqimit. Domethënë ti mendon ose kur them ti kanë për prindrin në këtë rast mendojnë se ja dhash këtë ushqim dhe tashi u rregulloa, jo nuk rregullohet aq kollaj. Ja dhash ushqimin, po përveç ushqimit do jep edhe gjëra të tjera pastaj. Sepse duhet të krijohen kushtet që përthithja e këtij ushqimi të jetë sa më e mirë. Por te kjo nisemi edhe një herë tek faktori bazë që ka shkaktuar anemin. Sepse nëse kemi një smundje tjetër, e cila, domethënë anemi sekondare, anemi që vjen si pasojë një patologjie tjetër, do kuruar patjetër patologjia e parë. Krahas patologjisë parë do kurohet, po. Krahas patologjisë parë sigurisht do kurohet dhe anemia që është sekondare. Nëse është primare, aq edhe më mirë, pastaj do kurohet në mënyrë primare kjo anemi. Fillohet zakonisht me preparate që ne japim nga goja, orale. Pastaj nëse është e pamundur, kalohet edhe te preparatet e tjera. Nëse është një anemi shumë e theksuar që fëmia nuk e përballon dot me marrjen e preparateve të tilla, atëherë mund të jepen edhe në formë transfuzioni. Domethënë gjithçka varet nga shkalla e anemisë në cilën paraqitet fëmia. Prandaj është një arsye më shumë për t'u përthyer e prindërve që kujdes mos i lini kohë të gjatë pa bërë ekzaminime, sepse sa më shumë ne i lëm pa bërë ekzaminime, aq më shumë riskojmë që fëmia të zbres depot e tij dhe të marrë mjekime për një kohë edhe më të gjatë apo mjekime që janë edhe më të rënda, po i quajnë në thonjza, sepse këto mjekime janë.